Të dashur dëgjues, të dashur vëllezër dhe motra të Radio Marisë së Kosovës, që ndodhem këtu te kryqi në kodrën e Medjugorjes, vend shtektimi, ku ndodhemi në ripërtritjen shpirtërore së bashku me drejtorët e Radio Marisë, shumë prej tyre për vendeve të ndryshme, kryesisht prej Evropës. Kemi ardhë këtu me lutë, mu rripë për tri. Kemi nevoj për ndihmën e Zotit, edhe ne lodhemi. Edhe ne kemi nevoj për më në ndihmu, shpirtërisht. E këtë bëjmë ndihmën e Zotit. Sot kemi lutë edhe udhën e kryqit, devocion këtu i veçantë. Është një rrugë vërtit edhe mundimshme, përshka këse ka shumë gurë, por që është edhe një loj pendese. Dëshirojmë të bëjmë edhe pendes, këtë bëjmë me vedije, mënyrë që t'i afrohemi më shumë Zotit dhe t'a kujtojmë edhe ato që ka bërë Zoti për ne, që i ka bartë vujtjet, kryqet, edhe vdekjen e se cilit prej nesh. Kemi lutë mënyrë të veçantë për gjithë stafin, bashkëpunëtorët, vullnetarët, por edhe ju të dashur dëgjues, gjithë kudo që jeni e që na dëgjoni, sidomos ju që na keni dërguar në jetën tuaja që keni nevoja të ndryshme, familjare, personale, që këne nevoj për ndihmën e Zotit, ne mendojmë për ju, vërtet ka marrë këtu që të lutem për ju që vuani, që keni kryqet e jetës, gjitha këto ja këmë paracit edhe Zojës bekume këtu në Medjugorje, kemë pa shumë njerëz që kalojnë edhe me fëmi familjarë, të nacionaliteteve të ndryshme nga mbar Evropa, madje edhe nga Afrika, Azia, ngjyra të ndryshme, gjuhë të ndryshme, por gjithve na bashkon dashuria ndaj Zojës bekume e ndaj Jezu Krishtit. Do të vazhdoj edhe sot edhe nesër me lutë për ju, e më kujtoni edhe ju në lutje që t'ju shërbej sa ma mirë. E, miru dëgjofshmi, miru pafshmi, edhe herave tjera, qofle vëduar Jezu Krishti.